Për të nderuar martirët e kombit të rënën në luftën e fundit në Kosovë, erdhi vetë para vendit presidentja Atifete Jahjaga. Ajo në Gjakovë fillimisht nderoi me një minutë heshtje pranë pllakës përkujtimore në kodrën e Çabratit, ndërkohë që u prit nga familjarët e të vrarëve, që shumica e tyre akoma nuk janë identifikuar. E kemi obligim të respektojmë dhe nderojmë veprën e tyre, u shpreh presidentja. Me prezencën time të tregojmë edhe atë që duhet të tregojmë, si kurse përfaqësues të institucioneve, që të përkrahim edhe qasjen për drejtësi dhe nevojen për drejtësi, jo vetëm për këto familje të pagjeturve, por edhe për të gjithë qytetarët e tanë, sepse kjo plagë do të mbyllet vetëm atëherë, kur të përmbyllet kjo përvoje hidhur dhe kjo histori e hidhur për shtetin ton. Ju e dini që sfundi kam ngritur edhe në takimin tim të fundit me sekretarin e përgjithshëm të kombëve të pakushkuar, zotin Ban Ki-moon. Nga ana tjetër, Nesrete Kumnova nga shoqata thirrje të nënave u shpreh falënderuese për vizitën e presidentes, duke kërkuar nga ajo ndikim për zbardhjen më të shpejtë të fatit të pagjeturve të tjerë. Kemi pas një zemër të hapur kur kemi dëgjuar që drejt për drejt e kanë ngritur zërin në Këshillin e Sigurimit, ku të cilin e kemi kërkuar që ka moti familjar, sepse pas zbardhjen e fatit të gjithë të pagjetur spakut na qetësojnë dhimbën, por edhe gjithsesi kriminalet të dalin para drejtësisë. E kryetarja komunës Mimoza Kusari Lila tha se të pagjeturit akoma janë brengë madhe shoqërisë sonë. Kushdo që vjen në Gjakovë, qoftë në kodrën e Çabratit, qoftë në Mej, në varezat e dëshmorëve dhe në 50 vareza tjera që janë si rjedhoi i luftës së fundit në Kosovë, e kupton se sa e rëndë ishte lufta dhe sa i vrazhd ishte terrori ndaj civilëve shqiptar në Kosovë në vitin 99. Vizit ju bë dhe punimeve në kompleksin memorial në Mej të Gjakovës, ku prehen trupat e të vrarëve mizërisht në lëndinën e pikëllimit në vitin 99. Presidentja vendit dhe kryetarja komunës së Gjakovës u njohën nga afër me intensitetin e punimeve në këtë kompleks. Ato edhe këtu takuan me familjarët të pagjeturve.